si çdo herë tjetër edhe këtë vit të fshatin Pjetër Shën po kalon ditët e bukura bashkë me fëmijët të gjitha moshave. Përmes lojrave, dramave dhe aktiviteteve të tjera po socializohen, po mësojnë nga njëri tjetri. Njëra nga vajzat që takuan aty tha se janë të gatshëm për të zhvilluar aktivitete të ndryshme bashkë me fëmijët dhe sa rëndësi të veçantë i kushtojnë edhe ushqimit. Kampi veror është një aktivitet që ne për disa vite më radhe kemi organizuar në familjen tonë. Këtë vit tema që kemi zgjedhur me trajtu është ndërrimtarët. Me anë të kësaj teme ne synojmë që mi frymëzu të rinjët, do më thonë fëmijën në këtë rast, me i ndje kondrat të tyne dhe mos mu dërzu për shkak se ata janë ardhmëria e vendit tonë. Ne organizojmë luajra të ndryshme, veçanta, që janë sa më atraktive dhe gjithë përfshirëse që nxisin bashkëpunim të fëmijët, edhe mundohemi që përmes këtyre luajrave me formu një lloj miqësie mes tyre. Po ashtu pas temave meditative që kemi realizu, përfshihet edhe ushqimi. Edhe Enriku tha se i gëzohet shumë këtij organizimi. Unë jam shumë i lumtur me këtë aktivitet sepse e bëjmë çdo ditë dhe kjo aktivitet më pëlqen shumë se argëtohemi shumë me fëmijë dhe e luajmë me shoqëri. Sipas Don Marian Ukaj, qëllimi është që fëmijët pas përfundimit të shkollës të kenë një vend ku mund të argëtohen me njëri tjetrin. Ky kamp zgjat vetëm 7 ditë. Kampi veror do të zgjatë 7 ditë, kemi fillu të hanën dhe do të përfundojmë të djelen. Qëllimi kampit është në rënd të parë, është aktivitetet dhe më thanë mi ba me fëmijit me tritë, por është qëllimi që në përmjet këti kampit pas një vitit të cilën kam pas në ngarkum në shkollë, në ngarkese që kam pas, edhe tjetë një kohë aktrimi, ku këta shkputën prej aty në ngarkesave që kam pas për ditëshmëri, si teme kemi zgjedhë ndrimtaret, që dhe më thonë si kurse gjithdo person, si kurse gjithdo fëmijë, si dhe mos mirë veçanë trit, kanë andrën për diçkan, që në përmjet me këti mesajji dëshërujmë më nëzirë si cila është andrë atyne dhe qka bajnë që të realizojnë andrën e tyne. Nga aty thanë se këtë vit kanë zgjedhur temën ndrimtarët për arsye që gjithdo fëmija apo person ka një ndër. Kampi përmbyllet të djelin ku të gjitha aktivitetet që fëmijet kanë mësuar këto dit, do t'i shpalosin për mes programit të përgaditur nga vet ata në ndimin e animatorve.